Shkojmë edhe njëherë në Argjentinë se kemi ish-portierin e ekipit kombëtar Halim Mersinin. Përshëndetje Mersini. Mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, jeni në Buenos Aires, natyrisht në një atmosferë fantastike sot atje. Do të thuash, keni ngjesh ka qenë fest, po tani është një çmenduri e madhe. Kanë dalë gjithë në rrugë, fëmijët e mi kanë dalë në rrugë. Aha. Unë do kisha dalë po prisja juve. Natyrisht, ja, do flasim pak edhe do ta shijosh shumë duke dalë në rrugë, sepse edhe ne shijojmë me ty, ke qenë portieri i Tiranës, ke arritur me 18 mirat me shpresat, portieri i ekipit kombëtar, një futbollist i cili ke shkruar historinë. Faleminderit, faleminderit për respektin, edhe kualifikimet historike me Dinamon e Bukureshtit i mbajmënd kur arrinit me Tiranën, ndeshje fantastike. E meritoi sot Argentina titullin? Për mua po. Për mua po. Argentina me përjashtim të ndeshjes së parë, të gjitha ndeshjet e tjera i ka përgatitur shumë mirë. Erdhi, domethënë, gjithnjë duke ngritur nivelin e saj. Normal, futbolli gjithnjë nuk del ashtu siç përgatitet, por për mendimin tim në ndeshjet e fundit, sidomos me Hollandën me Kroacinë, tregon një nivel shumë të lartë. Po. Edhe sot, po të gjeja pak, të them të drejtën, deri në minutën e 75, Argentina ishte duke luajtur shumë mirë. Pastaj normal, Franca ka, edhe Franca kishte një ekip shumë të mirë, mos harem. Unë u habita kur nxori Giroud edhe Dembele, po të thash që i nxori. Qartë. Messi apo Maradona, diskutimi i madh tan. Maradona. Maradona, thonë, atje, ju jetoni, ca vite jetoni në Argentinë? Kam 25 vjetë. 25 vjetë, më mirë se ty nuk e di njeri këtë diskutim, falë se po të flasë në njëjës, nuk po të flasë në shumës, për të bërë më flendi pak bisedën, Halim, që ju diskutoni çdo ditë atje me Argentinasit. Po. Pikrish për Messin dhe Maradonën. Tu, Argentina si t'janë si puna jonë, më kuptat? Po. Kur jene aktivitet, t'i gjithë plasin kunder. Po. Kur unë da marrë të për shumën, normal, Maradona kishe probleme i jashtë futbolit. Po. Kjera që dijen po trisht. Po. Edhe Maradona u ngritë shumë kur në bazë tekes. Me gjitha të Maradona gjithni e kam dashur. Super. Ose për Messin, nga që humën dy finale të Kupës Amerikës, finale në 2014 me Gjermaninë, gjithë një, jo vetëm për Messin, po për gjithë grupin që ishin ata, ju thoshin e kanë gjoksin e të tëpë, më këtë nuk kanë gjakë si që themi neve. E, kuptaj. Për Messin, në tepër kanë filluar kur Messin dhe adërejgje nga ekipi kombëtar. Po. Aty filluan pasaj duke folur. E kuptoj, flamuri kombëtar e ke aty, me gjithë se e ke mbajtur fanelën e kombëtares veshur të rjetën, flamurin e mban. Ja, atës, a i jemi shqiptar, ku do që t'jemi. Oke, një pytje për Halim Mersinin, sepse jemi vrapoj me minutat. Ka? Oke, të urojmë gjithë mirat, falemderit për këtë lidhje, aty të bëjmë festat më dha, besoj, apo jo? Për momentin është pesa, për nga qeveria nuk ka dhe rasinjë, për situatën ekonomike që ka Argentina... Si është situata, sepse ka ardhur si i lartë, si terapi kjo fitoreve? I vetë vikëzim që kemi është kjo. Okej, të falenderoj për të lidhje në RTV Ora në emision e botërorit, për që afojmë nga lartë, presim këtu në Shqipëri, të takojmë. Falemderit. Falemderit shumë, falemderit për respektin i dhe gjithë mija, dhe sve se shpeti do të takohemi. E kam në mundin të e. Do jetë kënajsi e veçantë. Okej, Halim Mersini, ish-portieri Tiranës dhe ekipi tonë përfajsues, Zhuba, 25 vite në Argentinë, një lojtarë shumë i njohur në Shqipëri. Me mimi kemi qenë dhe cok ekipi. Kështu që mendoj që e njefë mirë. Durimi, thonin atere. Mirë Mersini ose durimi se ishin dhe një... Ashtu ishin ato ndryshimet e emrave. Ndryshime. Ka qenë portier shumë i talentuar, do më thënë qenë moshë tre. Ka marrë disa trofe dhe individuale, por mendoj që aje gjykon të mamë. E tha shumë bukur, pjesën në Maradonës edhe të Messit. Por ajo, gjithdo gjë është në gjithmonë është në progres, është dialektike gjithdo gjë. Kështu që mendoj nga këj moment që Messi doli kampion bote, do jetë Messi që do lakohet më shumë në Argentinë.